Ne jemi, ne jemi në një fazë që jemi detyruar të ecim sepse jemi në fushën. Po as më të vogël në diskutim. Ajo që kemi thënë ne nuk ka për të ndalur. Arjan, revolucioni nuk është çështje ditësh. E kuptoj këtë gjë. Por fushata. Tani një gjë po ju siguroj. Asgjë nuk e shpëton Edi Ramën. Asgjë. Këto janë gjitha frazat përgjithshme. Jo, jo. Ai di më nisi kushdo ku ka shkelur atje. A mirë, ju flisni me atë direkt tani. Atje ku ka shkelur? Ai di ku ka shkelur. Ku? Atje te skandali me Konigalit. Ai di më nisi të gjithë ne që jemi këtu. Pra ju keni shpresën që do të rrezoj afera me Konigalin. Atë pra tuaj ti s'po luftojnë. Unë thash përgjithësi të gjithë tuaj më. Ta thash unë. Po më me Konigalin. Ai më duk, shiko. Po fal, a doli departamenti shtetit këtu? Ç'a tha ai? Doli ky, thuaje, zëvendës ndihmës sekretari, si ka emrin këtu? Escobari. E dëgjoj ç'a tha? A dëgjove, pas me Gorikal, ç'a tha? Nuk të bëri përshtypje? Po tha i gjë. Me Shqipëri është bërë gjërat. Pavarësisht se ndodhi kjo, domethënë shteti s'ka punë me këtë, njeh qeverisë shqiptare e ka solide marrëdhënien, e ka aleat. Jo, se nuk e tha këtë. Jo, këtë tha mama, jo, jo. Sa marrëdhënien. Ai tha që marrëdhënien, jo, Arjan, me Shqipërinë. Tha marrëdhënien me Shqipërinë. Dhe po ta them un prap. Po si të thoshte ai? Si të thoshte? Prit, do të thotë deri dje thoshte marrëdhënie me Edi Ramën. Jo, se ka thënë asnjëherë, se ka thënë asnjëherë. Po e ka thënë. Jo, jo, jo. Gjithatë nuk është këtu. Nëse nuk ati, po do të thonë jo, jo, jo. Me Shqipëri, po mos na çoni atje. Po mos hyjmë atje, po themi gjë. Edi Rama, unë po ta them sot, e kam deklaruar përpara. Politikisht është një i vdekur i pakallur. Dakor më. Këtë do të jesh i sigurt. Pavarësisht ndonjë ambasadori, që ai e fut apo ambasadori, që ai ka futur në fes. Dhe i keq përdor, ora këtu s'është çfarë do të bëjmë. Edi Rama, fal, nuk është më ai për ndokumtarët, s'është më ai që ka qenë, këtë duhet të jesh i sigurt dhe është duke ecur drejt fundit të tij.